Përshëndetje miq, jemi drejt për së drejti në televizionin News 24 në studion e emisionit Me Zemër të Hapur si çdo mesditë, ku ditën e sotme do të flasim për një zonjë 42 vjeçare e cila ka jetuar për një dekadë të tërë në shtetin grek. Ndërkohë që vendosi të rikthehet në Shqipëri në qytetin e saj të Beratit, problematika më e madhe e saj është djali 9 vjeç i cili vuan nga autizmi. Duhet kuptuar që fëmijët e emigrantëve për t'u arsimuar dhe rikthimi i tyre në Shqipëri nuk gjen forma dhe strategjitë e duhura për të përshtatur në vendin e tyre. Ndjekim materialin e përgatitur nga gazetari Arvisa Lula dhe rikthehemi në transmetim të drejt për drejt me historinë shumë të ndihmshme të një zonje 42 vjeçare nga qyteti i Beratit, përpos problematikës që ka me djalin dhe që do diskutohet gjërësisht ditën e sotme si tema kryesore e këtij emisioni, do të flasi dhe për jetën e saj bashkëshortore. Në momentin që bashkëshorti i saj mëson faktin në shtetin grek që djali vuante nga autizmi, pëson një depresion. 3 vitet e fundit, ai në mënyrë të vazhdueshme arratiset nga shtëpia. Ndiqni materialin e rikthehemi pas pak. Jam një nën me një djalë që ka elementa autizmi. Ju lutem shumë më ndihmoni, sepse jam në gjendje shumë të rëndë emocionale. Këto janë frazat me të cilat na është drejtuar Dhurata Daja në një email të dërguar në faqen tonë të Facebookut, ku mirëpresim çdo ditë probleme dhe histori tuaja. Zonja 42 vjeçare vjen nga qyteti i Beratit dhe ka një djalë të vogël 9 vjeçar. Familjarisht jetoni në shtetin grek, por një problem shëndetësor i bashkëshortit i detyroi që të ktheheshin në mënyrë përfundimtare në Shqipëri në vitin 2013. Jeta edhe këtu ishte tepër e vështirë, por të paktën kishte mbështetjen e familjarëve të saj që janë gjendur për herë pranë. Shqetësimi më i madh i Dhuratës është i biri, i cili është diagnostikuar me autizëm dhe këtë vit pas shkëputjes së shkollës që ndishte në Greqi, është futur në klasë të parë në shkollën 9 vjeçare 1 maj. Me gjithë dëshirën e mësueses, është e pamundur që ai të zhvillojë orë normale mësimore, pasi ajo nuk mund të menaxhojë sjelljen hiperaktive të tij. Nuk përqendrohet, lëviz gjithkohës dhe ka probleme në të folur. Në kushte të tilla duhet patjetër një mësuese mbështetëse, por edhe pas interesimit nga ana e nënës, nuk është zgjidhur asgjë, pasi mësuesja mbështetëse mund të shkojë vetëm në ditë të veçanta. Dhurata deklaron se vetëm në Tiranë ka specialistë që mund të marrin në terapi të birin, por ajo nuk është në gjendje ta përballojë këtë financiarisht. Nga ana tjetër, është e vetme në këtë betejë, pasi bashkëshorti vuan nga depresioni dhe nuk është në gjendje të ofrojë ndihmë për djalin. Dua që i mbir të shkollohet si gjithë të tjerët. Dua ndihmë që ai të mund të trajtohet. Ky do të jetë apeli i saj ditën e sotme. Miqtë mi, kjo ishte kronika e përgatitur nga gazetari Arvisa Lula, tashmë 42 vjeçaren, unë kam në këtë studio për ta pyetur detaj mbas detaj, jo vetëm për jetën e saj 10 vjeçare si emigrant në shtetin grek, por njëkohësisht vendimin e rëndësishëm për t'u rikthyer në Shqipëri. Por përballja me problematikën e arsimimit të djalit dhe madje ndihmën që duhet t'i japi shteti për shkak se ai vuan nga autizmi, zonja do ta sillej në formë apeli mbas një letre drejtuar në faqen tonë të Facebookut të emisioni Me Zemër të Hapur, ku ne e kemi bërë realitet sjelljen e saj në këtë studio. Me mua, zonja Dhurata Daja. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se Kjo thuar nga qyteti i Beratit për qenë prezant ditën e sotme. Po, pikërisht. Thjesht një email dërguar stafit të emisionit Me Zemër të Hapur të ka kthyer në personazh të kësaj studio ditën e sotme, ku do të flasim gjërësisht për jetën tuaj bashkëshortore, familjare, por mbi të gjitha për djalin tënd 9 vjeç apo jo. Po, pikërisht. Atëherë përballë të edhe në krahun tim do jetë zonja Nexhmie Beqiri, avokate. Përshëndetje zonjë, mirë se rikthehesh në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Përshëndetje. Jorida Seferasi, psikologe, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se gjithë. Atëherë, zonja Dhurata, ndalojmë pak në momentin kur ju keni vendosur të emigroni 10 vite më parë në shtetin grek. Përse emigruat, ndoshta arsyet që e kanë të gjithë shqiptarët, por si e menduat Greqinë dhe si ju priti Greqia ju, a ishte ajo pritshmëri që ju kishit? Atëherë, para 10 vitesh, unë emigrova bashkë me bashkëshortin tim për në Greqi, si gjithë emigrantët, për një
jetë më të mirë, si në ekonomi dhe në gjithë shka tjetër. Shkuam atje, më vështirësi pa tjetër që në hasëm, sepse ishim në një vend të huaj. Gjithsesi, me forca tona, u munduam të gjenim një punë, të punonim. Në momentin kur vendosët për të emigruar, sepse keni vendosur për para 10 vitesh, apo jo? Po. Pritshmëria ndoshta duke pyetur apo duke diskutuar që Greqia apo shtetet e tjera fqinj si puna Greqisë apo edhe Italia ka një lloj tjetër niveli jetese, punësimi mund të jetë më i thjeshtë. Gjithsesi, a ishte ky realiteti që ju kishin thënë dhe që ju e prekët në momentet e para? Apo kishte një lloj zgënjimi? Ka zgënjim, sigurisht, sepse nuk është aq e lehtë, pa ditur gjuhën e shtetit ku ti do shkosh. Ishte një vendimarrje e vështirë, mirë studiuar, apo një vendimarrje çastit e momentit? Jo, nuk ishte e mirë studiuar, thjesht u nisëm. Dikush ju priti në Greqi? Kishit një derë hapur për t'u dhënë atë ndihmën e parë? Askush. Askush, por im shoq kishte emigruar më përpara dhe dinte disi gjuhën. Po pra, një farë u rrëfyesi ka qenë bashkë. Po, ishte, paga shumë, sepse kishte shkuar dhe herë tjetër në Greqi. Nuk ishte hera e parë që shkonin bashkë. Me njëherë sa po shkuat në Greqi, u stabilizuat në punë? Filloi punë im shoq për momentin, bas sa kosh dhe unë fillova punë për 1-2 muaj dhe më bas unë ndërprye puna, sepse ishte sezon turistik. Ne jetonim në një ishull atje. Dhe gjithë dimrit ishim në shtëpi. Në verë punonim. Punonit verën dhe në dimër rrinit në shtëpi. Sepse ashtu ishte... E përballonit dot të ardhurat me shumë vështirësi, në sezonin turistik? Me shumë vështirësi. Me shumë vështirësi. Me shumë vështirësi. Pas disa kosh unë ngelem shtatzanë dhe nuk munda të punoja sigurisht. Punon dhe vetëm im shoq me ditë pune dhe jo për ditë. Ishte një shtatzani e shumë pritur nga ana juaj, e planifikuar? E shumë pritur. Gjatë shtatzanis, gjithë shka normale, lindi djali, një fëmijë normal, dhe rritja e tij gjën në 1 vjeç ma mu duk normale, nuk kuptova. Përpara se dalim edhe tek rritja e djalit tuaj të vetëm, të ndalojmë pak ardhja në jetë e tij, si ishte, çfarë ndryshoi në familjen tuaj? Sigurisht që e mbaj një gëzim i madh. E lindte dhe ta vun për disa çaste pranë vetes. Po, sigurisht ishte një ndjesi e papërshkrueshme për çdo nën. Ekziston kjo. Një gëzim i papar, shumë i madh, si për mua dhe për bashkëshortin. Duke qenë se ishte një shtatzani e planifikuar dhe shumë pritur nga ju, do doja të dija, për sa i përket gjinisë së fëmijë, kishit problem në qoftë se do ishte djalë apo vajzë? Jo, absolutisht. Nuk kishit asnjë lloj. Nuk e kishim. Të ishte që të ishte. Kështu që e ishte për ne fëmija i parë dhe kështu që nuk e kishim fare aty. Deri në moshën 1 vjeç, gjithçka ishte normal. Çfarë ndodhi? Në moshën 1 vjeç, në krahasim me moshën e tij, kuptova që fëmia diçka nuk ishte mirë. Kush ishin elementet e parë? Elementi i parë ishte pelbëzimi i fjalëve. Sepse ai 7 muaj thoshte mama baba, mbas një farë periudhe nuk fliste. Thoshte fjalë të vogla siç i kanë fëmijët asaj moshe dhe përsëri i linte. Kjo më bëri të dyshoj. Dhe u drejtova tek doktori i fëmijëve që kisha për djalin. Ai më thotë që djali duket normal, nuk ka asnjë problem për të shqetësuar. Me rritje, fëmia do zhvillohet. Kjo zgjati sa herë, do me thënë që unë shkoja për vizitë të njëjtën gjë, më thoshte doktori. Deri në 2 vjeç e gjys, që aty fëmia nuk po thoshte 2 fjalë bashk, apo të bësh kurioz për diçka, siç është mosha e tillë. Atëherë drejtohem në një doktoresh fëmije, se si mund të them psikologe fëmijesh, një diçka e tillë. Në greqisht i thoshim pedopsikiatre, nuk e di tani në shqip si mund ta them. Atëherë psikiatre fëmijesh? Psikiatre fëmijesh.
Ajo kuptoi që djali kishte elemente autizmi dhe më thot që të shkoja në Athinë, Po. sepse ne jetonim në Ishull dhe aty nuk kishte vizitë të përgjithshme. Në atë periudhë, unë isha operuar nga kema dhe nuk mund të ecja, isha me paterica dhe nuk mund të shkoja dot drejt Athinës. Por ishte edhe problemi tjetër që im shoq nuk e pranonte që fëmia jon kishte problem. Atëherë ndalojmë pak këtu zonja Dhurata në përplasjen tuaj, sepse do kalojmë edhe tek bashorti. Unë e preka edhe në prezantimin e temës apo të historisë tuaj që në krye edhe në minutat e para të këtij emisioni. Përplasja e parë e juaja me mjekun përkatës, me psikiatrin e fushës së fëmijëve, kur ju tha që diçka nuk shkonte dhe duhet u thoni drejt Athinës. Çfarë ndjeve në ato momente? Çfarë arrije të kuptoje? A e specifikoj ajo ndoshta edhe termin autizëm? Ajo nuk e specifikoj. specifikoj. Ti në ndjesinë e nënës, se Ndryshoj, nëna ka një lloj ndjesie, një lloj parandjenje. Dhe doja ta pranoja edhe nuk doja, ishin që të dyja paralel. Bëre shumë pyetje tek Po mjekja? sigurisht që pyeta, por unë shifja dhe reagimin e djalit tim. Do me thënë, merja një fëmijë që ai ishte në një Moshatar, po. moshatar, dhe nuk më duke që të ishte në të njëjtin nivel me moshën e vetë. Dyshoja, por nuk doja ta pranoja dhe unë. Ishe e vetme tek mjekja psikiatre? Bashkë me bashkëshortin. Bashkë me Së bashkëshortin. bashku. Kush bënte më tepër pyetje? Unë, sigurisht. Ju bënit, si nën. Unë, si Po nën, por- bashkëshorti çfarë ndjente në ato momente? Ai tipi ti, do me thënë, ishte dhe karakteri mbyllur, do me thënë nuk bën shumë pyetje, nuk flet shumë, i mban flet gjitha shumë, në brenda. Edhe ishte dhe kjo që ai nuk e pranoi. Një gjë Kur të u tillë. kthyeet në familje dhe fillua ta diskutoni Filluam diskutimin. shqetësim në çift. Po, filluam Çfarë ju diskutimin në çift, duke i thënë unë atij që ta merrte ai vetëm rrugën me djalin për arsye se unë nuk mundesha dhe të shkonte drejt Athinës. Nuk e pranoi një gjë të tillë. Tha djali sa do rritet do zhvillohet. Delte me arsyen që më kanë ngjarë mua është tipi tillë, tipi mbyllur, nuk flet. Mundon të Shumë. justifikonte. Po, pikërisht. Çdo veprim. Çdo Ndërsa ti veprim. fillove të Të pranoje diçka. këmbgulja disi, Të këmbgulje. por përsëri dhe unë të riqesha. Nuk isha e vendosur. Po, kur u dha përfundimisht Përfundimisht shumë vonë Edhe dha për drejt verdikti Athinës kjo gjë. përfundimtar. Do me thonë, unë Mbas sa në kohësh? Athinë e kam çuar vjet djalin për kontroll të përgjithshëm. Por aty e ndiqja, në Rodës, ku jetoja në Ishull, e Ju ndiqja. jetonit në Rodos, nuk u stuat kur prej 7 vitesh në Athinë? Jo, udhëtuam vetëm në vjet, para një viti. Dhe aty, do me thënë, analizat i kanë dalë komplet mirë, por më kanë, do me thënë, më kanë drejtuar për logopedi, sepse ka shumë të nevojshme, Në një qendër të në një specialistë. qendër të specializuar. Po mirë, në moshën 2 vjeç e gjysmë ju deklaroni zonja Dhurata që ishte mjekja psikiatre e fëmijëve Që më drejtoj drejt Athinës. të drejtoj drejt Po, Athinës. Është e arsye pafalshme. mosvajtjes time, Dhurata deri në Po. moshën 7 vjeç, po, atë do ju të... të mos u thoni prej kaq kohësh. Po, arsyeja kryesore ishte shëndeti im, sepse unë gjatë gjithë tyre viteve kam qenë në për operacione. Kam bërë 4 herë operaciona këmbë. Pra e ke pasur të pamundur, ndërkohë që Po. bashorti refuzonte. Ai ta nuk e dërgonte merrte djalin. iniciativën që të ecte drejt Athinës. Dhe kjo ka qenë pengesa kryesore. Ndërkohë në Rodos, aty me ato kushte që ishin, Aty ju thatë çoja në e terapi çonin të në të ndryshme. gjitha, po. Ku, në ç'lloj forme terapie? Dhe a pati ndonjë lloj përmirësimi nga kjo Po, pati, terapi? pati Kush përmirësim. ishte përmirësimi i djalit? Filloi të fliste pak më tepër se ç'fliste. Ishin qendra të Tu, specializuara ku shkonit, apo ishte diçka private që ju e pagonit? Në kohë e Private, pak. ishte private. Po, Dhe e private. paguanit, ë? Nuk ja bënim rregullisht sepse nuk mundëm të paguanim, ishte shumë shtrenjtë. S'kishte mundësi financiare. Po përmirësim të djali ju pat. Për aq pak sa çuam pam. Megjithatë Por filloi terapia periudha kryesore e është kopshtit, viti i filloi edhe fundit. periudha e shkollës, se djali aktualisht është 9 vjeç. Është 9 vjeç. Apo jo, përpara se të riktheheshit për vendimin e vështirë për cilin ne do flasim pse erdhët në Shqipëri, ju ishit në shtetin grek. Ishim në shtetin grek, pikërisht. Shkonte në shkollë ose përpara shkollës, shkonte në kopshт Deri djali? në moshën 4 vjeç nuk ka shkuar. Nuk ka shkuar. Po, për Pastaj- arsye sepse po. atje paguaj dhe ne nuk mundem të paguanim, ishte shumë shtrenjtë. Pastaj në moshën 4 vjeçare? Në moshën 4 vjeçare ka shkuar në parashkollor. Po.
Atje mësuesja që e kishte, na thoshte që fëmija veçohet në të tjerët. Nuk përzihet me grupin. Duhet që diçka të bëni. Në atë periudhë, unë përsëri pësova problem të këma dhe u drejtova për operacionin tim. Im shoq pra si shtash nuk e pranonte. Dhe kështu që ecën gjërat jo me ritmin e duhur. Ndërkohë ishte një refuzim i mësueses në parashkollor në shtetin grek? Refuzim Që djali të frekuentonte? Të mos të qëndronte, jo, sepse ai nuk ishte i dhunshëm, thjesht nuk rinte me grupin. Ishte fëmijë i qetë. Fëmijë i veçuar. I veçuar dhe i qetë, problem me veten e tij. Në parashkollor? Ajo më tepër e kishte tek ne që të na shtynte që ne të shihnim fëmijën tonë, për arsye se ai nuk ecte në ritmin e fëmijëve të tjerë. Por jo se e bezdiste atë në grup në shkollë. Nuk e bezdiste. Pati një lloj përmirësimi vajte aty në ciklin parashkollor? Pak a shumë, jo të theksuar, pak a shumë. A kishte aty mësues mbështetës përveç mësuesës së parashkollorit? Jo, nuk ishte. Nuk ishte. Djali ka patur... Sa të vështirë kishte mësuesja të merre me djalin? Nuk e kishte as pak të vështirë ajo për arsye se ai ishte i qetë. Dhe vetëm se rinte cepave i vetmuar, nuk është se bezdiste atë. Nuk ka rëndësi sjellja e djalit, rëndësi ka edhe tek mësimdhënia e tij. Domethënë, ai kishte një rendiment në mësime në parashkollor? Nuk aktivizohej, absolutisht. Po. Nuk aktivizohej, për qëndruar disa orë atje, sepse përmirësime nuk ka pasur. Pikërisht, jo, aktivizim nuk merrej askush me atë, thjesht e linin në një cep atje dhe kaq. Thjesht e linin. Vetëm kjo, domethënë, nuk edhe ai vetë, siç po them, nuk aktivizohej. Por ndryshimin e kishte dhe pavajtur në shkollë, domethënë, dhe kjo ne na bënte që të dyert pasere të dyshonim. Për shkak të atyre terapive të pakta ndoshta që ju kishit bërë. Jo, terapia atëre nuk kishin filluar, dhe terapinë e kemi filluar me vonesë në Greqi. Atëre nuk kishin filluar. Atëre i vinte vetvetiu ai ndryshim. Në 3-4 muaj fillonte bënte diçka, thoshte fjalë të reja, jepte diçka pozitive me pak fjalë. Fati keq i djalit është që babai nuk e pranonte bashorti yt. Po, kishte raste dhe unë, probleme të rënda shëndetësore. Komplet fajin atij, po edhe ardhurat financiare nuk ishin të mjaftueshme që ju të bëni terapitë përkatëse, sepse që në momentin që e keni zbuluar dhe deri në momentin që ju deklaroni ka vajtur në parashkollor dhe djali psonte her pas here në 3-4 muaj ndryshime, imagjino këto ndryshime sikur t'i bashkangjisësh edhe terapitë, atëherë ne do kishim të bënim aktualisht me një fëmijë ose normal dhe si të gjithë bashkëmoshatarët. Është vërtet. Kjo paska qenë edhe fati keq i djalit, që ju nuk keni qenë një mbështetje, nuk keni qenë moralisht mbështetja e tij, por nga ana tjetër, nga ana financiare, ekonomike, nuk keni qenë mbështetës për shkak të problemeve tuaja si prindër. Gjithsesi, bashkëshorti më në fund edhe sot nuk e pranon, apo jo? Sot ai nuk është në gjendje, por që të them, në atë kohë që ai e psoi goditjen e parë, ishte, me sa na thanë doktora, domethënë, arsyeja është djali, sepse atëherë ai filloi të kuptonte. Si e kuptove që kaloi në një depresion të thellë për shkak të smundjes së djalit, dhe mos pranimit të kësaj. Sepse nuk është as smundje autizmi. Po, sepse ai merrte djalin dhe largohej, nuk largohej vetëm, dhe kërkonte të largohej jashtë Greqisë me mendimin që më tutje djali do i shërohej. Domethënë aty ai e kuptoi që djali diçka kishte. Dhe në momentin që ai e kuptoi, siç na thanë dhe doktorat, karakteri i tij i mbyllur e çoi drejt depresionit. Drejt një depresionit. Po. Megjithatë, sa vite ka bashorti që deri në prill të 2013-s ishte goditja e parë. Ndërkohë mbete e vetme me problemin tënd shëndetësor, me një djalë me element autizmi, me bashortin i cili vuante nga depresioni. Më thuaj pak Dhuratë, si është jeta jote në këto momente që ne flasim? Shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Kjo vështirësi të bëri që ti të marrësh një vendim e vetme për të kthyer në Shqipëri? Pse mendove që të braktisje Greqinë dhe të vije drejt Shqipërisë? Po. Çfarë do ndryshonte?
sepse unë me të dy pranë, dhe me djalin të sëmur, edhe me burin në depresion, nuk mund të ecja për para, vetëm drejt djalit tim. Ishte një pengesë shumë e madhe, sepse buri s'mund të ndihmonte dot. E more vetë me vendimin? E vetë me mora, por kishte edhe disa muaj që më shtynte edhe logopedisti atje, duke parë dhe burin tim, gjendjen e tij, më shtynte që të isha për disa kohë larg vetëm me djalin dhe të shihnim ndryshimin e djalit. Sepse gjendja e tij e përkeqësonte gjendjen e djalit, gjendja e bashkëshortit. Gjendja e bashkëshortit përkeqësonte gjendjen e djalit. Dhe ti duhet largohesh, ti erdhe vetëm në Shqipëri fillimisht? Më sodi vllai im që jeton andej. Jo, erdhe vetëm me djalin. Po, e vetëm me djalin, po. Bashkëshorti, me kë qëndronte atje? Vetëm. Vetëm. Në atë lloj gjendje që ke lënë? Sepse ai për shkak të depresionit? Momentalisht kur ika, merrte ilaçet dhe ishte kthyer disi në gjendjen normale. Në momentin që largohesh, ai ndërpret medikamentet dhe gjendja e tij rëndohet. Ndërpret medikamentet, gjendja e tij rëndohet. Erdhe në Shqipëri, si ishte Shqipëria, ashtu si edhe logopedja greke ju rekomandoi të vini këtu? Po sigurisht që shumë e vështirë. Shumë e vështirë ishte kthimi. Në shumë drejtime. Edhe unë vetë nuk ndihesha mirë dhe nuk mund të them që akoma jam, me thënë, jam kthyer në... Pra, ke rreth 2 vjet që e kthyer, apo jo? Që jam kthyer përfundimisht, kam 2 muaj gjysmë. 2 muaj gjysmë, përfundimisht. Sepse në 2 vitet e para e bëje? Në fillim të shkollës. Në shtator, po. Shtator jam kthyer dhe kam futur djalin në shkollë për të mos u kthyer në Greqi, për të shikoj ecjen e djalit këtu. Si ishte vendimi dhe iniciativa për të regjistruar në klasën e parë në shkollën 9 vjeçare 1 Maj të qytetit të Beratit? Si ishte? Shkuat, e regjistruat? Po, shkuam e regjistruam. Deklarove që kishte djali elementa autizmi? Po, që në ditën e parë, shkuam e regjistruam, dham diagnozën e djalit, na pranoi drejtori, e çoi në klasën e parë me pak fëmijë, mësuesja shumë e mirë priti, por problemi është se djali ka çrregullime në përqendrim. Nuk qëndron gjatë në një kohë, në një vend. Qëndron shumë pak kohë. Dhe kjo më detyroi mua si nën të qëndroja bashkë me djalin në bankë, këtu dhe para 1 muaj, mund të them. Në muajin e parë gjithçka ishte normale? Jo. Nuk ishte normale? Jo, ishte shumë çrregullime dhe procesit mësimor ju qëndroni me djalin? Qëndroni me djalin. Kush ja u kërkoi këtë gjë? Kjo ishte e pamundur që i qëndronte vetëm, kështu që ishte normal që dikush të ishte pranë tij, nuk... Por në momentin dhuratë të regjistrimit të djalit, nuk pati një diskutim të gjatë midis drejtorit, mësuesës, juve si prindër, drejtorisë arsimore, se si do shkonte mbarvajtja e djalit? Po, unë shkova në drejtorinë arsimore. Dhe simptomat që ai ka, dhe ndërkohë stafi dhe kolektivi të merret drejt për së drejti me djalin. Po, unë shkova një herë në shkollë, u interesova a ka vende për klasën e parë, duke thënë dhe diagnozën e djalit. Si më thanë, okej, ka vend, atëherë unë drejtova tek drejtoria arsimore për të kërkuar mësuese mbështetëse. Po. Më thot drejtori i drejtorisë arsimore, ligji është për mësuese mbështetëse, por shteti nuk ka fonde. Ne kemi një mësuese për fëmijët në nevojë në rrethin e Beratit, dhe i bie të vej një herë në javë në çdo shkollë, sepse janë shumë fëmijë dhe ajo nuk mundet të jetë çdo ditë në të njëjtën shkollë. Pra, në qarkun e Beratit, drejtori i drejtorisë arsimore ju ka deklaruar që është një mësuese e vetme, e cila duhet përballojë gjithë fëmijët e Beratit. Dhe ajo vetë çdo të mërkurë të djali im. Çdo të mërkurë ajo është atje. Mësuesja mbështetëse. Atëherë, ndërpresim këtu rrëfimin tuaj, zonja Dhurata, sepse jemi të detyruar të ndjekim një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi përsëri së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Na ndiqni.
Miqtë e mi jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejt për drejt në studion e emisionit Me zemër të hapur mbas hapësirës publicitare. Vijojmë bashkëbisedim me nënën e një djali 9 vjeçar, të cilët vinë nga qyteti i Beratit. Djali vuan nga çrregullimi i autizmit, ndërkohë që ka vajtur në klasën e parë dhe nëna e tij është në këtë studio për të bërë një apel të drejt për drejt për drejtorinë arsimore të qarkut të Beratit, njëkohësisht edhe për drejtorinë e shkollës 9 vjeçare 1 Maj për mësuesen dhe mbarvajtjen e djalit se si duhet funksionojnë të gjitha hallkat në bashkëpunim me njëri tjetrin në përmirësimin e djalit dhe vajtja e tij në klasën e parë të ketë rezultate, sepse deri tani, thot zonja Dhurata, 42 vjeç nga Berati, nuk ka asnjë lloj përmirësimi djali për sa i përket edhe vajtjes në klasën e parë. Thjesht ai shkon, kalon. Jo, ka përmirësim Ka një tani, lloj ka. përmirësimi. Po, tani ka. Mësues janë mbështetëse, shkon vetëm një herë në javë, thatë ju. Vetëm një në javë, por ka gati 1 muaj kam vënë një mësuese që Pra ju paguani një mësuese, po. sepse ishit të detyruar. Të detyruar sepse djali nuk qëndronte vetëm pa mësuese. Pra vetëm në muajin e parë. Qëndrova unë Në për muajin një e parë periudhë. djali ka qëndruar vetëm. Jo vetëm, absolutisht me mua. Atëherë, edhe një herë, Dhurata, të jemi pak të sakt në ato që kemi thënë edhe në pjesën tjetër. Po, atë. Ju thatë shkuat, e regjistruat dhe filloi procesi mësimor, viti mësimor, apo jo? Ishte mësuesja, drejtori, kush ja u kërkoi që ju të shkonit orë për orë? Në klasë dhe të qëndronit me djalit, sepse kjo nuk është e lejueshme. Sjellja e djalit e kërkoi, sepse ai nuk qëndronte. Mësuesja e pa, që ai nuk qëndronte sa ko qëndroi vetëm djali? Asnjëherë në klasë. Që ditën e parë nuk qëndroi vetëm? Jo, asnjëherë sepse ai nuk qëndronte vetëm në bankë. Isha e detyruar të qëndroja unë. Dhe mësuesja kishte të pamundur që ta mbante. Po mirë, pse regjistruan djalin duke qenë se hallkat dhe zinxhiri këtyre hallkave nuk funksiononte? Po sepse Shura dakord që të shkonit ju në procesin mësimor. Shkoja unë derisa të sillnin një mësuese për djalin, mbështetëse. Po e cila nuk do vinte çdo ditë, apo jo? Po, nuk do vinte çdo ditë. Nuk do vinte çdo ditë. Në 5 ditë mësimi në javë, një herë shkon mësuesja dhe ditët e tjera shkoja unë. 4 herë të tjera, po shkonit ju, tashmë shkon një mësuese. Tashmë ka një muaj që shkon një mësuese e paguan nga mua. Dhe kjo është shumë e vështirë për mua, sepse nuk mundem financiarisht. Dhe më thënë, ju nuk jeni në gjendje të mirë shëndetësore. Me këtë mësuesen ka bërë goxha ndryshim. Ka bërë goxha ndryshim. Pra vajtja për ditë një mësuese mbështetëse, do të thotë që djali ka përmirësim. Ka përmirësim, goxha përmirësim. Në bashkëpunim me të gjithë dhe me mësuesen. Megjithatë nga ana financiare ju nuk mundeni dot më. Po. Apo jo, megjithatë ju keni trukitur në drejtorinë arsimore, të qarkut të Beratit. Po, kam trukitur. Dhe më kanë thënë... Titulari këtij institucioni... S'ka fonde shteti. Nuk ka fonde shteti dhe njërë në javë duhet vi kjo mësuese. Po, njërë në javë sepse nuk mundet për ditë. Po në bashkëpunim me stafin e shkollës, duke filluar nga drejtori, psikologi e shkollës, mësuesja, a është pjesë mbështetëse psikologi e shkollës, çfarë bën ndërkohë në shkollën e djalit? Sa merret me djalin? Merret me aq sa jepet asaj. Sa herë në javë? Sa herë në javë? Një herë pra në javë. Psikologja? Flas psikologi e shkollës. Them drejtë, nuk e kam iden, unë e kam takuar vetëm 2 herë psikologën. Psikologën e shkollës, ju si prindë e keni takuar 2 herë? Vetëm 2 herë, po. Ajo vetë? Kurse mësuesi mbështetëse çdo javë. Jo, dua të di, psikologi e shkollës me djalin. Nuk më kanë vënë dieni se sa herë ka vajtur ajo ta shikojnë djalin. Po mirë, ju një kohë të gjatë keni qëndruar në klasë me djalin. Sa shpesh vinte dhe vetëm 2 herë? Po, vetëm 2 herë. Gjatë kohës ju keni qenë në mbështetje me djalin. Po. Megjithatë, ju keni probleme shëndetësore. Bashorti më shumë arratiset për shkak të depresionit që ka. Po. Aktualisht nuk është në shtëpi, duket ë? Jo. Para sa ditësh është larguar nga shtëpia? 10 ditë deri diku. Ku shkon kur largohet? Drejtim të baditur. Dhe më thënë, nga momentin në moment ti mund presësh edhe tragedinë e radhës. Që diçka mund ndodhe me bashortin tënd. Po nuk mori medikamentet. Po nuk mori medikamentet, ai largohet. Po. Kush e gjen dhe e rikthen në shtëpi? Apo rikthehet vetë? Varet dhe rikthehet vetë dhe policia. Ka pasur raste që ka sjellë edhe policia. Po. Pra ti kujdesesh për bashortin, kujdesesh edhe për djalin. Ky është gjendja jote. Po. Plus që edhe vetë nuk mund të punosh, për shkak të shëndetit që ke. Po. Pani. Si është gjendja jote në këto momente? Mund të ma përshkruash pak? Nuk mundem, shumë e rëndë. Shumë e rëndë. Megjithatë ti ke
një mesazh drejtuar të gjithë atyre që po na ndjekin, por ne do ta bëjmë në fund të këtij emisioni. Sepse fillimisht dua të kaloj pak tek Jorida Seferasi si psikologe e fushës. Jorid, kemi të bëjmë me një fëmijë autik apo kemi të bëjmë pikërisht me kaq pak informacion sa ti ke, ai sa mundi edhe për shkak të emocioneve që zonja Dhuratat na thoshte në studion e emisionit Me zemër të hapur, element autik. Ajo thotë që të paktën në shtetin grek, por edhe në Shqipëri më kanë thënë që djali ka element autizmi. Nuk është i spektrit të autizmit, duke qenë se autizmi ndahet në disa faza. Atëherë, me sa dëgjova unë, fëmia ishte diagnostikuar me element të autizmit në moshën 1 vjeç. Domethënë në moshën 1 vjeç, psikiatra ka dyshuar që mund të ketë element të çrregullimit të spektrit të autizmit, dhe kështu ndodh kudo. Nuk mund të diagnostikohet një fëmijë me autizëm para moshës 2 vjeç që të vjet diagnoza përfundimtare që ka çrregullim të spektrit autik. Pastaj mosvajtja në Athinë dhe mosvajtja që të vazhdon të vlerësimi, kanë bërë që fëmija të përkeqësohet dhe të marrë trajtimin e duhur. Mendoj që fëmija tani është në çrregullim të spektrit autik, nuk është se ka element, duhet i përmbushë të gjitha kriteret, përderisa ka marrë dhe seanca terapie në Greqi, në shkollë, ka qenë gjithkohës ose parashkollor ka qenë gjithkohës i veçuar, kështu që nuk është se mund të keni dyshime që është në çrregullim apo nuk është brenda çrregullimit. Mendoj që është brenda spektrit. Thjesht në moshën 1 vjeçe kanë dyshuar që mund të ketë element të autizmit, pasi nuk në asnjë vend të botës nuk ta diagnostikojnë në moshën 1 vjeçe që fëmia është brenda spektrit. Megjithatë nga momenti i diagnostikimit dhe deri në moshën 8 vjeçare, zonja nuk ka pasur mundësi të ndjekjes së një terapie, çfarë djali shfaqje shenja përmirësimi sipas asaj që tha zonja. Unë po i zëvendësen e zonjës tashmë. Është për të ardhur shumë keq. 3 deri në 4 muaj shfaqte shenja përmirësimi. Imagjino sikur përmirësimi i voglushit të shoqërohej edhe me terapinë përkatëse. Është për të ardhur shumë keq, pasi nëna është treguar shumë e kujdesshme dhe ka kapur shumë herët problematikën që në moshën 1 vjeç. Gjë që nuk ndodh me gjithë prindërit. Në Shqipëri ndodh në moshën mbi 3 vjeç ose ndoshta edhe 5-6 vjeç. Dhe nëse do kishte marrë një terapi intensive, nëse mjedisi do kishte qenë shumë mbështetës për familjen, nëse do kishte pasur një mësuese mbështetëse që në kopësht, fëmia do ishte shumë ndryshe. Domethënë ai pa pasur gjithë stimujt është zhvilluar dhe nuk ka pasur moment agresiviteti ose hiperaktiviteti. Domethënë ai është zhvilluar vetvetiu. Nëse do kishte pasur gjithë komponentët, normalisht do ishte një situatë komplet ndryshe. Diagnostikimi i hershëm dhe trajtimi i hershëm mund të çojë që fëmia të dalë fare dhe nga spektri. Domethënë mund të shkojë edhe në përmirësimin që mund të dalë maksimal të tij. Nëse merr dhe ti shikon këto element me aq sa pak rrëfem pa e parë voglushin duke marrë në pyetje dhe në terapi, e shikon që mund të jetë në punë me fëmijët që janë në maksimumi moshës është 12 vjeç, dhe me një terapi shumë intensive në moshën 3 vjeçe, me mbështetës të financuar nga prindrit në shkolla dhe në parashkollor, prap ka fëmijë që janë hiperaktiv dhe janë agresiv. Kurse me rastin e zonjës, zonja tregon që djali nuk është agresiv. Megjithatë thotë zonja, sepse ne nuk e dim këtë, duhet pyesim edhe bashkëpunëtorët e djalit, si mësuesen, drejtorin e shkollës, psikologën, sepse ndoshta mund të jetë hiperaktiv, nuk e di pse ma jep këtë lloj ndjesie Jorit. Domethënë agresiv, që ai nuk dëmton të tjerë. Me fëmijët e tjerë, por zonja e përjashton këtë fakt. Nuk ka qenë asnjëherë. Nuk ka qenë. Dhe kjo mos përqendrimi i tepërt i ka ardhur nga momenti elementët e çrregullimit të autizmit, mos përqendrimi, Jo, ka edhe një problem tjetër. Ai është në një gjendje shumë kaotike, sepse ai ka jetuar 9 vjet në Greqi. Ka marrë seanca terapie në gjuhën greke. Po. Ka ardhur në Shqipëri, domethënë në një botë që ai nuk kupton asnjë lloj gjëje, dhe domethënë shkolla për atë është stres. Pra, kthimi i fëmijëve emigrant, flasim për fëmijët të cilët nuk kanë çrregullime, është i vështirë për shtatja në Shqipëri dhe me gjuhën shqipe. Imagjino tashmë që ai çdo gjë ta fillon nga e para. Të ketë edhe elemente. Ajo që mua më shqetëson është që djali do të marrë se s'bën seanca terapie individuale dhe pastaj në grup dhe pastaj për pjesën e shkollës. Nuk mund të funksionojë vetëm në shkollë, sepse unë mendoj që momentalisht shkolla për atë është një gjë shumë frustruese. Domethënë ai shkon në shkollë dhe rri aty dhe nuk kupton asnjë lloj gjëje se çfarë bën. Jo, nuk është e vërtetë që nuk kupton. Domethënë kupton, por nuk e kupton se mund të ishte në gjëra, domethënë që ka shkolla e shoqëruar, thotë Jorida, specialistja jonë së bashku me terapinë, do ta bënte shumë mirë. Do ta bënte akoma shumë. Këtë gjë po thoshte edhe Jorida. Duhet të bëhet si fillim
duhet jenë shumë koherente terapia individuale me terapistën që shkon në shkollë. Duhet të hartohet një program, sepse ai nuk mund të stimuloj programin që bëjnë gjithë fëmijët, një program i cili të jetë në bazë të karakteristikave të fëmijës. Domethënë se sa kohë mund të rrijë në shkollë, se çfarë mund të bëjë ai kur fëmijët bëjnë gjëra që ai nuk i bën dot, që dhe fëmijët të ndjetë suksesshëm dhe të ketë rezultat. Kjo vajtja në shkollë. Domethënë çdo gjë duhet të jetë strukturuar dhe riorganizuar dhe më objektive, gjë që duhet ta bënte faktikisht psikologja e shkollës. Atëherë, jemi lidhur drejt për së drejti me drejtorinë arsimore të qarkut të Beratit, me specialisten, me zonjën Majlinda Xhamo, e cila edhe ka dëgjuar këtë pjesë të emisionit Me Zemër të Hapur për të na dhënë më shumë detaje në lidhje me bashkëveprimin e drejtorisë arsimore me drejtorinë e shkollës, në lidhje me mësuesen mbështetëse të djalit të zonjës që kam në këtë studio. Zonja Majlinda, përshëndetje. Përshëndetje. Në radhë të parë, të falenderoj për bashkëpunimin me studion e emisionit Me Zemër të Hapur, duke pranuar ftesën e këtij emisioni për të qenë drejt për së drejti në lidhje telefonike. Flasim gjithmonë, emrin e djalit nuk e kemi specifikuar, nënën e kemi këtu, ju e dini në shkollën 1 Maj të qytetit të Beratit, në shkollën 9 vjeçare, voglushi i cili është rikthyer nga Greqia dhe për herë të parë është ulur në bangat e shkollës në shtator të këtij viti. Është me element autizmi. Do donim të dinim kush është programi dhe bashkëveprimi që ju si drejtoria rajonale e qytetit të Beratit keni me drejtorinë e shkollës, në bashkëveprim edhe me prindin, duke qenë se vetëm një herë në javë mësuesja mbështetëse shkon në klasën e djalit, 4 herë të tjera paguhet mësuesja mbështetëse nga nëna e djalit. Atëherë unë ju falenderoj, inkurajoj edhe nënën, e njoh dhuratën, dhe dhurata më e njoh atë personalisht. Falenderoj Joridën sepse më lehtësoi një pjesë të asaj çka unë duhet të them. Fëmia është, e njoh dhe fëmijën konkretisht, e njoh dhe në moshë të hershme, nuk e njoh vetëm këtë vit, sepse fëmia nuk ka shkuar për herë të parë në institucionet arsimore në shkollë, po ka qenë pjesë dhe e kopshtit. Dhe gjatë periudhës kur nëna nuk ka qenë prezent, po ka qenë dyshje ka sjell në kopsht, unë edhe nëna njëkohësisht, po jo gjatë gjithë kohës. Fëmia mund të jetë i elementit, por unë mendoj që nga eksperienca ose nga ajo që kam parë, sepse unë nuk jam e fushës me profesion jam mësuese, por është fëmijë, mendoj që është fëmijë me spektër të autizmit, sepse ka pas problematika që, domethënë ato problematika që ne çka ne dimë dhe çfarë kemi informuar në trajnime të ndryshme që mund të kemi marrë, mendoj që është ai element dhe nëna duhet ta rishikojë edhe një herë, ta çojë te një ekspert ose te një specialist. Pra është ndjekur që në parashkollor, e kemi mbështetur, jemi munduar që të ndërtojmë një program të veçantë bazuar në elemente të thjeshta çfarë mund të ofrojë një staf mësimor. Tashmë që vjet pranë drejtorisë arsimore është vendosur një mësuese mbështetëse, sepse ne sot që flasim janë 5 raste të fëmijëve autik të cilët janë përfshirë në shkolla të ndryshme. Ne kemi vendosur një mësuese e cila ka pas eksperiencë të punës, njëkohësisht Komisioni pranë drejtorisë arsimore i ka ngritur një plan i cili bazuar domethënë nga psikologët që kemi ne, nga psikologët, nga një mjekë pediatre, se normalisht nuk kemi një pediatre në zhvillimi e cila mund të ketë elementet. Është dhe problemi sepse Berati nuk ofron qendra të cilat të ofronin terapi të ndryshme. Kuptohet që fëmia nuk ka nevojë jo vetëm për shkollën për të përmirësuar, por ka nevojë edhe për terapi jashtë shkollës, terapitë e grupit ose nga eksperta, ashtu siç foli psikologja. Megjithatë, ne jemi munduar të lehtësojmë procesin. Si jemi munduar të lehtësojmë procesin? Kemi vendosur mësuese mbështetëse enkas për fëmijën, kemi vendosur është psikologja e cila ka ngritur së bashku me grupin, ka ngritur planin edukativ individual që punohet individualisht me fëmijën dhe munduar që prezent në klasë të jetë një mësuese që e ka zgjedhur vetë nëna, kuptohet që dhe ajo është një zgjidhje sepse mbase do të kishte shumë fëmijë të cilët do kërkonin që të ishte prezent dikush në klasë. Ajo ka zgjedhur një mësuese, nuk e di nga e ka zgjedhur vetë që riprezent një mësuese, riprezent dikush në klasë që e ndihmon fëmijën. Fëmia në kopsht është e vërtetë që nuk ka qenë agresiv, se unë e njoh si Rai, njoh shumë mirë fëmijën, nuk ka qenë agresiv, me kalimin e moshës duke u rritur, mbase edhe me mungesën e prindërve gjatë gjithë kohës, domethënë në periudha të ndryshme, fëmia ka filluar të shfaqë shenja agresiviteti. Ne jemi munduar vjet ta kishim në parashkollë në klasën përgatitore, për ta lehtësuar procesin që të hynte nga klasa përgatitore në klasë të parë. Ka nevojë për terapi, të cilat ne si institucion
nuk arrin do t'i qasim elemente, pavarësisht se psikologja punon me të dhe individualisht, por mbase ai ka nevojë për terapi të specializuara posaçërisht për Ju kuptova është një tjetër shqetësim, zonja Xhamo, terapia e cila ndoshta nuk mund të përballohet nga ana financiare nga prindrit. Ju thatë që keni hartuar një program, apo jo? Ku konsiston ky program? Një plan edukativ individual. Është një plan edukativ i bërë nga psikologja e shkollës, duke i dhënë detyra dhe nënës, sepse nëna nuk mos sqaron diçka të tillë në lidhje me psikologen e shkollës, që ka hartuar një plan ku përfshin edhe familjen dhe orët që djali është në shtëpi. Nga grupi multidisciplinari i shkollës janë vendosur elemente të cilat mund të përmirësojnë sjelljen e fëmijës gjatë vëmendërisë së shkollës. Zonja thotë që psikologja ka vajtur vetëm 2 herë në takim me djalin, ë? Ka kaluar kaq kohë nga fillimi i shkollës. Jo me djalin, me mua. Me ty dhe me djalin bashkë, se unë të pyeta disa herë, prandaj duhet jemi të saktë dur ata. Unë kam marrë takim me nënën, mbasi nëna Ti ke marrë plan, të lutem zonja Xhamo, ti ke marrë një plan nga psikologja e shkollës? Të ka dhënë një plan që duhet ta kryesh në shtëpi? Mësuesja e klasës. Mësuesja të ka dhënë. Unë dua planin që të ka dhënë psikologja e shkollës për djalin. Mënyrën se si duhet sillesh terapinë që duhet bësh në shtëpi. Mësuesja çfarë ka dhënë për shkak të mësimeve. Dua nga psikologja e shkollës. Diçka më të veçantë ka dhënë mësuesja. Mësuesja ka bashkëpunuar me sa më ka thënë mësuesja. Zonja Xhamo, ku konsiston edhe një programi që ju keni hartuar? Atëherë nuk e kam hartuar unë programin, se tash nuk jam specialiste e fushës, e ka hartuar grupi multidisciplinar që është pranë dhe komisioni që është ngritur, në problematika të ndryshme për të përmirësuar sjelljen e fëmijëve. E di që psikologja e shkollës ka komunikuar me mësuesën dhe mësuesja ja ka dhënë nënës, sepse komunikon çdo ditë me të. Ky është dhe thelbi që ne ofrojmë si shërbim. Kuptohet që mësuesja mbështet se shkon një ditë në shkollë dhe ajo lehtëson mësuesen për të punuar me fëmijën në formimin akademik dhe në ndryshimin e sjelljes. Zonja Majlinda, është e mjaftueshme vajtja e mësueses në mbështetje vetëm një herë në javë dhe 4 herë të tjera duhet të paguaj nëna për të shkuar një mësuese tjetër? Atëre ne kemi munduar të japim zgjidhjen, atë zgjidhje që çka ne mund të ofrojmë. Tash janë 5 fëmijë me autizëm në shkollat e Beratit, por jo vetëm 5 fëmijë, numri i fëmijëve është akoma më i madh. Detyrimi është që ne deri tashmë mund të mbështesim vetëm një mësuese, bazuar dhe në ligj dhe në dispozitë normative. Deri tashmë mund të mbështesim vetëm një mësuese. Por unë mendoj që fëmia ka nevojë për terapi ekstra, unë mendoj që nëna duhet të ofrojë shërbim. Pavarësisht gjithë problematikave që ka, duhet të jetë mbështetëse dhe prezent, sepse tash e njoh shumë mirë si rast. Demi munduar të japim. Terapia në fakt, po terapia kushton edhe ju gjendjen ekonomike të kësaj familje dhe për shkak të depresionit të bashkëshortit, e kuptoni. E di çfarë më shqetëson zonja Xhamo, që fëmia nuk ka qenë agresiv dhe gjatë vajtjes në shkollë në kohët e fundit ai ka shfaqur shenja agresiviteti, të cilët të duhen studiuar përse kanë ardhur, Mund të jetë një pjesë e hikjes, arratisjes së babait, rikthimit të tij në familje, por mund të jetë edhe një pjesë tjetër që ndoshta vjen nga vetë klasa, nga vetë mësuesja, mos prezenca e shpesht e psikologës së shkollës. Mos harroni që psikologja e shkollës nuk ka takime të shpeshta me fëmijën. Nuk e di, unë në studio, zonja Xhamo, kam edhe avokaten, kam edhe specialisten e fushës, që ju e dëgjuat pak më përpara. Keni për t'i bërë pyetje zonjës Xhamo? Jo, zonja mund ta di, ndoshta kjo është shkollës jo, po drejtorisë arsimore, ashtu dhe bashkisë qytetit Beratit. E di shumë që është miratuar një ligj në korrik të vitit të kaluar, në korrik të vitit 2014, i cili jep të gjitha detyrimet që ka shteti ndaj personave me aftësi të kufizuar. Jemi pikërisht në këto kusha, në mënyrë që këta persona të kenë aksesibilitet në realizimin të gjithë të drejtave që asiguron Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Këtu bëjmë fjalën për të drejtat e këtij fëmije, të drejtën e nënës dhe babait atij, njëkohësisht dhe detyrimet e gjithë institucioneve shtetërore. Kështu që më merr mendja që drejtoria arsimore e rrethit, ashtu si dhe bashkia, ka fonde të caktuar, ka njerëz të caktuar, të cilët duhet të interesohen të ndjekin këto probleme dhe në përputhje me situatat konkrete që kanë në shkollat e qytetit Beratit të mund të bëjnë një punë më të organizuar. Nuk është momenti më në Shqipëri që këto të jenë, si thuaç, të trajtohen si fenomene të shkëputura, ose të trajtohen thjesht si një detyrim thjesht i prindit, i zonjës që ka ardhur këtu dhe i babait, për të arsimuar, për të bërë terapinë
ndaj këtij fëmijë që ka këto probleme autike. Është detyrimi i shtetit që të gjithë qytetarëve vetë, të gjithë shtetazët vetë, të mund t'i sigurojë të drejtën për të qenë të barabartë, për të një zhvillim mendor, fizik, intelektual, në përputhje natyrisht me aftësinë e kufizuara të tij. Kështu që zonja këtu vjen, si thua, i drejtohet të emisioni shumë të respektuar për qytetarët shqiptarë për të kërkuar ndihmë. Por në rast të parë, ajo do ta konsideroj që shteti e ka detyrimin ligjor nëpërmjet Ministrisë çështjeve sociale, të përkrahjes mirëqenies dhe përkrahjes sociale, nëpërmjet bashkisë, nëpërmjet drejtorisë arsimore, pra nëpërmjet të gjithë këtyre elevave, të cilat kanë detyrimet përkatëse në zbatim të ligjit. Pra duhet të ketë elemente shtesë për te procesit mosimor, se brenda procesit zonja fliste me shumë kompetencë dhe është bërë e pamundura për djalin e zonjës Durata. Në zbatim këtij ligjit të miratuar në korrik të vitit kaluar. Dhe afati për aktet në ligjore ka qenë 6 muaj. Me thënë, dikush 1 muaj, dikush 3 muaj dhe 6 muaj. Në zbatim të këtij ligji, të gjitha institucionet kanë detyrimin përkatëse. Kanë kaluar 6 muaj. Kështu që zonja mund të trokasi në dyert e gjithë institucioneve që janë në Berat, të mund të kërkojë se çfarë trajtimi do të ketë fëmia e saj dhe mos të ndihet kaq e humbur në këtë botë. Aq më tepër që ndodhet në Shqipëri, të ndihet pa përkrahje, pa mbështetje dhe të mendojë ditë dhe natë që ku do t'i gjejë lekët për të paguar këto qendra private që janë ngritur në Shqipëri. Ka ardhur momenti që duhet të mendoj shteti më shumë se kushdo tjetër për këto. Dhe mos të ndjehet e braktisur shteti. Pra, nëse zonja Majlinda flet për procesin mosimor dhe kryerjen me përpikmëri të drejtorisë arsimore të qarkut të Beratit, atë çfarë është vendosur dhe është bërë dhe nuk e mohon askush është për të përshëndetur madje, drejtoria e qarkut duhet të bëjnë terapinë, i mshonte shumë zonja Majlinda, duhet ta bëjë kjo drejtori arsimore, thoni ju, në bashkëpunim me Bashkinë e Beratit, duhet ta bëjë edhe për te procesit mosimor. Zonja Xhama, më dëgjon? Ju dëgjoj. Atëherë ky është komenti i avokatës zonjës Xhmie Beqiri në studion e emisionit Me zemër të hapur. Çfarë mund të bëjmë të gjithë së bashku për te procesit mosimor? Unë e kuptoj shumë mirë dhe mbase psikologja ekspertja Jorida që është aty prezente e di shumë mirë se çfarë mund të ofrojë stafi mosimor ose edhe një psikologe e cila nuk është terapeute për problematika të forta që mund të kenë në fëmijët të cilët ka nevojë për më shumë. Kuptohet që gjithë institucionet shtetërore dhe konventa detyrave të fëmijëve dhe ligji ne të gjithë na vënë në korat për t'ju shërbyer. Por shpesh duhet bëhemi të gjithë bashkë, jo vetëm institucionet shtetërore, por dhe organizatave të tjera, të cilat jo qeveritare, të cilat duhet të ofrojnë shërbim, sepse ne jemi munduar t'i ofrojmë gjithçka fëmijës për aq sa ne kemi mundësi të ofrojmë. Sepse do të thosha që nëse ne do të ofrojmë një shërbim i cili nuk është i specializuar, nuk shkon atje si duhet, mbase ne mund të bëjmë një dëm shumë të madh fëmijëve. Prandaj do të thosha të gjithë bashkë, unë e thash në fillim, ju inkurajoj nënën, ju falenderoj juve, por duhet ta dini që duhet të bëhemi të gjithë bashkë për të arritur më të mirën. Unë e di që fëmia është mesazhi jon, të gjithë së bashku për të bërë të pamundurën zonja Majlinda, duke të falenderuar që ishte në lidhje të drejtë për drejtë telefonike, ju punën tuaj, ne punën tonë dhe të gjithë së bashku të bëjmë që djalin 9 vjeçës zonjës Durata të eci përpara. Faleminderit që ishe me mua në studio. Atëherë, Jorid, besoj se edhe në vazhdim të asaj çfarë tha zonja Majlinda Xhama, që vinte nga drejtoria e rajonale arsimit të Beratit, besoj se ke diçka të fundit për të shtuar. Janë shtuar elementët që Durata nuk e pranonte pak më përpara, e agresivitetit të djalit dhe nuk e dim arsyen. Si mund të shkojmë deri ke arsyeja e këtij lloji agresiviteti? Ndoshta vjen edhe nga familja për shkak të gjendjes së babait, që është bashkuar së fundmi me familjen, se në fillim djali ka qenë i veçuar. Më fal, mund të ndoj. Po. Agresivitetin e kishte 1 muaj e gjysmë të parën. Do me thënë tani është djali agresivitet, nuk e di, nuk mund të quhet agresivitet me vetveten. Jo me të tjerë. Mirë, kuptoj, por kjo sjell shpërqendrim në procesin mosimor, sjell vështirësi, çfarë ju ka detyruar të paguani një mësuese mbështetëse këtu. Por desha të thaj që kohë e fundit ka larguar disi këtë, do me thënë është. Po, si duhet vazhdojmë që mos të rikthehen më ato doza agresiviteti. Infrastruktura në shkollat shqiptare lë shumë për të dëshiruar për fëmijët që vuajnë nga çrregullimi i stabilitetit optik. Pasi dhe psikologja ose mësuesja mbështetëse që merr pjesë në vëzhgimin e sjelljes së fëmijës nuk janë të specializuar dhe nuk kanë informacionin e duhur për këtë çrregullim. Kështu që muajt e parë kur fëmia ka qenë në shkollë,
është dashur që ai mos të marri pjesë 4 orë në mësim, është dashur që të futet gradualisht, për shembull në fillim 1 orë, pastaj herës tjetër 1 orë e gjysmë, që mos të ishte shkolla një vend stresues. Unë mendoj që në momentin që ai bëhet agresiv me veten, është sepse ai është shumë i frustruar aty ose ka më shumë informacion që ai nuk e përballon dot. Dhe kjo gjë do të ishte kapur qoftë dhe nga mësuesja mbështetëse, qoftë dhe nga psikologja e shkollës, që mos të arrinte situata derisa ai të bënte veprime agresioni. Psikologën e shkollës inaktive, me sa informacione më jep dhurata, se nuk dua ta rëndoj pozicionin e saj, por edhe zonjës Xhamo ja bëra një pyetje në lidhje me hartimin e programit, por nuk më dhan elementet e duhur, të paktën që unë të kuptoja kush është problemi është sepse dhe specialista e tha që nuk është se janë dhe ai shumë të specializuara për të hartuar programe specifike. Një qark i masa është qarku i Beratit, të mos ketë një specialist të vetëm, atëherë me 5 fëmijë të cilët shkojnë aktualisht në shkollat e qytetit të Beratit dhe sa fëmijë të tjerë autik ka dhe nuk shkojnë në përshkolla. Kjo ndodh jo vetëm në qarkun e Beratit, por kjo ndodh në gjithë Shqipërinë, që nuk ka specialist të mirëfillt në përshkolla që të diagnostikojnë, por edhe të hartojnë programe në bazë të karakteristikave të fëmijëve. Kështu që nuk është se është problem vetëm për qarkun e Beratit, është problem për gjithë arsimin shqiptar. Megjithatë është e pafalshme, nuk kemi specialiste, por thash edhe një herë qarku i Beratit është shumë i madh, psikolog dhe specialist të fushës autizmi dalin çdo ditë nga bangat e universitetit dhe më pas nuk e di se ku arrin të punësohen, mos të them që shifra e specialistëve të tillë të papunësuar është alarmante. Zonja Beqiri. Unë nuk e quaj një fenomen ose si thuash dhe problemin aktual të fëmijës si një gjë pa zgjidhje. Jo thjesht dhe nuk është problemi thjesht ka terapia, pavarësisht se psikologja e shpjegoi shumë mirë, bashkë me punonjësin që telefonoi që duhet ndërtuar, domethënë një terapi intensive dhe pastaj të mund të vazhdojë shkollën. Unë problemin e shikoj shumë më gjerë. Zonja këtu duhet përgëzuar sepse si thuash ka dhënë shumë nga jeta e vet, nga shpirti i vet për atë fëmijë. Nëse bashkëshorti zgjodhi rrugën për ta abandonuar në një farë mënyrë, sepse është shumë e rëndë kjo fjalë, nuk ju gjet në krah zonjës për të luftuar të dy së bashku, po gjeti atë mënyrën e mbylljes në vetvete dhe të krijojë një problem plus për zonjën që është në studio. Unë e përgëzoj për vullnetin, këmbguljen, edhe jam e sigurt që me punën që bën ajo vet, ajo do të arrijë të ketë sukses me djalin e tij. Sepse fakti që psikologja na shpjegoi dhe që është specialiste dhe kësaj fushë dhe ka një përvojë na shpjegoi që mund të dalin nga kjo gjendje, por natyrisht që duhet ajo terapi njëkohësisht dhe gjithë këto leva të tjera që mund të ndihmojnë në zgjidhjen e këtij problemi. Pra në qëmi që miratuar mund të jetë histori suksesi në fushën e autizmit. Me aq sa Jorida shikon, apo jo? Po, nëse do ketë, nëse gjithë aktorët do jenë të përfshirë, jo vetëm shkolla, por edhe... Pikërisht përfshirja e aktorëve po fletë zonja Beqiri. Prandaj unë doja ta thosha që nuk është një çështje, si thuaç tani, e një vullneti ose një mungesës së përvojës. Ka një ministri të përkrahjes mirëqenies sociale, e cila është e detyruar të zbatojë këtë ligj. Dhe kanë dhe në çdo rreth të Shqipërisë ka specialistë që duhet përgjigjen për këtë punë. Njëkohësisht në çdo institucion ka një njerëz të caktuar i cili i ndjek këtë problem në veçantë. Domethënë, shteti e ka detyrimin ligjor të gjejë të gjithë këta njerëzit që duhen për të zgjidhur problemin të 5 fëmijëve aty që janë të ekspozuar, por mund të ketë dhe 15 të tjerë që nuk janë të ekspozuar të tillë, që ndonjëherë dhe për hir të turpit e tjerë prindit nuk i tregojnë. Njerëz të tillë të cilët luftojnë kaq shumë për fëmijët e tyre, i duan shumë fëmijët e tyre dhe lënë çdo lloj si thua turpi nga të tjerët për hir të fëmijës së tyre. Dhe bravo që e bën këtë gjë. Dhe ndoshta qytetërimi në Shqipëri duhet vi në rritje që njerëz të tillë familja duhet i pranojë, duhet i përkushtojë, po dhe gjithë shoqëria duhet të ketë një vëmendje të veçantë ndaj tyre. Kështu që ajo të mos mendoj aq shumë se nuk ka lek për të paguar mësuesin që ka caktuar ajo. Se më duket shumë e dhimbshme në këtë kohë që kjo të gjejë vetë një mësues ta paguajë dhe të mund të rrijë të bëjë rolin e kujdestarit. Ndërkohë shteti e ka gjetur dhe me dëshirën e saj, madje e ka përzgjedhur prindi. Ndërkohë që nuk është detyrimi i prindit të përzgjedhë mësuesin. Ndërkohë që shteti duhet të përcaktojë, mund përzgjedhë personin e gabuar. Ndërkohë që shteti duhet të gjejë me ligj. Po, pra, personin kujdestar për atë fëmijë. Dhe pastaj normalisht që ka një program pune me ndihmën dhe të psikologut, të mjekut, të logopedit, të bashkisë, të mësuesit, të nënës fëmijës, dhe të gjithë bashkërndojnë punën në mënyrë që fëmia të ecë më përpara. Pra nuk duhet ta shikojmë tani të mendojnë dhe prindët të tjerë, se nuk kemi fjalën vetëm për zonjë. Nuk duhet ta mendojnë që janë të vetëm në këtë luftë, që duhet të mendojnë nga mëngjesi darkë që ku gjejnë lekët për të paguar privatët. Jo, e ka detyrim
shteti për të interesuar. Prandaj zonja ka vetëm detyrimin të shkojë të trokasi dhe të insistojë deri në fund tek dyert e pushtetit vendor, deri tek ministria, deri ke kryeministri i thoj urdhro, unë kam këtë situatë, urdhër dokumentacionin, nuk kam të ardhura, jam e vetme, në gjendje familjare që gjendem unë. Shiko bashkëshorti im kurohet për këto probleme, është me depresion. Në këto kushte, të lutem, më jep zgjidhje. Unë e mendoj që janë të gjitha mundësit, por janë pikërisht detyrimi institucioneve që marrin përgjegjësinë. Janë hallka të shkëputura të cilat nuk bëhen kur bashkë. E themi këtë gjë sepse edhe me sa më tha Jorida pak më përpara, sepse zonja thoshte nuk ka specialist në qytetin e Beratit, informacioni që ka specialistja jon është që ka 2-3 specialistë në qytetin e Beratit, por edhe zonja Xhamo, ju deklaroni që nuk ka. Janë privatisht. Që Jorida njeh të tillë. Por, ata privat mund të paguhen edhe nga shteti, Mund të paguhen nga shteti. Në shtet mund të paguhet. Po jo të thuhet që në qytetin e Beratit nuk ka. Nuk ka mundësi që në qytetin e Beratit mos ketë qoftë edhe privat. Dhe mund ta rregulloj shteti me ligjin që interpretoi avokatja pak më përpara, që një pjesë ta paguaj prindi, por ta lecuar prindin mund ta paguaj edhe shteti, strukturat vendore, si Bashkia e Beratit. Është ligji numër 93/2014. Edhe i ka të gjitha detyrimet e gjithë institucionet, gjithë hallkave të pushtetit, nga kryeministria deri tek pushteti vendor, detyrimet që kanë për personat me aftësi të kufizuar. Është më se i plot, është më se i detajuar, është më se i detajuar për çdo hallk të sistemit të qeverisjes lokale, vendore, deri tek pushteti qendror dhe deri tek kryeministria. Ju falenderoj jo vetëm për interpretimin e ligjit të zonja Beqiri, por njëkohësisht dua të falenderoj edhe Joridën për zbulimin e të vërtetës që në qytetin e Beratit ajo një personalisht 2-3 specialistë dhe jo siç na shfaqet që qyteti i Beratit nuk ka, megjithatë me aq pak informacion sa ka Jorida jon, thot që përfshirja e faktorëve mund të na çojë deri në historisë suksesi të djalit të zonjës. Pra, del me shpresën nga ky emision që në qoftë se hallka do funksionojnë zinxhir njëra mbas tjetrës, atëherë dhurat mund të themi që djali në një të ardhme mund të jetë si të gjithë bashkëmoshatarët e tij. Por duhet një luftë e jashtëzakonshme, ashtu si ti e shfaq në karakterin tënd që lufton vazhdimisht, megjithatë apeli fundit për këtë do shkoj. Ti kishe një plan përpara se dëgjoje planin e dy zonjave tona dhe të zonjës Malinda Xhamo, kishe një plan tëndin. Ke menduar se në qytetin e Beratit nuk ka specialist, apo jo? Dhe mendove të vihet drejt Tiranës. Të pagoje vetë shtëpinë me qira dhe ndoshta terapin ta merrte dikush tjetër përsipër, apo jo? Ky ishte një nga planet e tua. Por tashmë të kemi ofruar edhe një tjetër plan, që mund ta shikosh në dy këndvështrime. Për kë shkon apeli fundit? Të arrim në atë lajmin e mirë që djali është i barabartë mes bashkëmoshatarëve. E mendon që një ditë djali yt mund të jetë i tillë? Që e mendoj sigurisht që po. Se ka përmirësime gjithmonë. E mendoj, sepse shikoj përmirësimet e djali dhe shikoj aftësitë e tij që ka mundësi të arrijë më tepër. Po. Apeli im është për gjitha institucionet. Tani unë nuk mund të veçoj njëri dhe tjetri sepse nuk e di saktësisht se kush merret pikërisht me këto. Ne të kemi ofruar një tjetër rrugë, megjithatë ti kishe zgjedhur një tjetër rrugë, apo jo? Në një nga qendrat private kërkohej të bëje një thirrje të drejtë për drejtë. Me sa kisha unë pak njohuri dhe nëpërmjet internetit dhe me të ndjekur televizionin shqiptar në Greqi ku jetoja, kisha kuptuar që në Shqipëri ekzistonte qendra e zonjës Liri, më e vjetra në aspektin e fëmijëve autik. Dhe unë vetëm këtë ide kisha. Tani na doli dhe propozimi tjetër. Megjithatë të ke shkuar në qendrën e zonjës Berisha. Shkova para një muaji, mora kontakt atje me 4 specialistë. Dhe je në pritje të një kthimi të përgjigjeje. Po. Që terapia të merret përsipër nga donator të qendrës, e ndërkohë ju të vinit në Tiranë dhe të jetoja me shtëpi me qira. Tua të pagoje një shtëpi me qira. Kjo ishte një nga alternativat e tua, ndërkohë që keni edhe alternativën që ju ofrojnë specialistët tonë. Alternativa tjetër nuk e kuptova plotësisht mirë. Mirë, do bëjmë sqarimet tona, ne kemi dhënë sqarimin dhe për gjithë ata që na kanë ndjekur, do t'japim sqarimet tona edhe mbas transmetimit të këtij emisioni. Unë të falenderoj dhurat që ndave historinë tënde me studion e emisionit të Me zemër të hapur. Faleminderit që na ke ndjekur, na ke shkruar dhe letra jote u bë publike dhe ti sot je në këtë studio. Faleminderit edhe një herë.
Po. Më falni, me shumë polites, po e them që zonjë mund të shkoni tek pushteti, tek bashkia E Beratit. e Beratit, mund të trokisni dhe ka një person që përgjigjet për njerëzit me aftësi të kufizuara. Dhe është detyrimi i tij ligjor për të gjetur të gjitha hallkat e duhura për të organizuar një punë të tillë që t'ju afrohet juve shërbimi i duhur për djalin. Faleminderit. Kjo ishte përmbledhja e gjithë shkaj që tha avokatja dhe që ti nuk arrite ta kuptoje shumë mirë. Miqtë e mi, ndahemi këtu nga ky transmetimi drejt për drejt i emisionit Me Zemër të Hapur për ditën e sotme. Vazhdoni na shkruani në faqen tonë të Facebookut, emisioni Me Zemër të Hapur, jepni mendimet dhe opinionet tuaja në lidhje me temën, mos harroni, ashtu si edhe zonja Dhurata, të na shkruani duke denoncuar rastet tuaja dhe menjëherë denoncimi do monitorohet nga gazetarët dhe shumë shpejt do t'ju kthehet një përgjigje se si duhet bëheni pjesë e emisionit Me Zemër të Hapur. Bashkë takohemi nesër në mesditë. Deri atëherë miru takofshim.